Stewart! Për gatitu për fatin tënë! Hal? Hal Stewart? Po ja se mirë emrin? Stewart! Keni ardhë për të vjedur? Pasi zonja tek dera për balë ka shumë gjëra më të mirë se sa unë. Oh! Shiko! Është Hal Stewart! Shpejt! Sprite-in! Mos kam mbaruar. Mirë, përdorë shkopin më harroher. A, po. Pa shikoje pak. Në fakt, mua nuk më duket tip heroj, kyshe. Oh, sa negativ që je, minion. Grabici nuk mund të kërkoj prej më të mirë se ky. Unë po nuhas një hera. Unë po nuhas diçka që digje. Më duket se po funksionon. Në përvande, në përvande, në përvande! E ke maske me vete? Çfarë? Ah, duket fantastik. Griu, kriesa ime laftishme, griu, dhe e atek babaj. Qfarë pëndodh? Qetë sou, birim. O t'i kushje? Të dërgova në këtë planet për të të mësuar qfarë është drejtësia, nderi dhe fisnikëria. Unë jam babaj. Do me thënë ti qënke babaj im hapsinor? Pa, unë jam babaj hapsinor. Dhe ti je... Kush? Unë jam mjeka jote hapsinore. Unë kam për ca punë kote fundit. Si jam gjënë ndo një ndër? Kjo është një ndër e bëraritet. Ti e i bekuar me fuqit të pavyëshme. Si ishte kjo fuqia? Me pavyëshme, me dhe, me dhe, bethe. Wow. Pa, kemi ardhur të të udhëheqim në rrugën tënde për të bërë heroi i ri i qytetit metro. Dhe të luftosh me super gjeniun, me mendje madhin. E di që kjo është përgjegjësi e madhe. Mund të të duen muaj të arrish këtë gjë. Nuk ka mundësi! Kizë mbaruar në koma. Unë do të bëhem hero! Unë do të bëhem hero! E shikon minin, a i është shumë i përsosur. E... aksion! Dikush të më nërojë mua! Ja mirë! Lakë të ligësi si me shkërpshej, ta një kthej një përgjigje të bukur. Shiko, as nuk po të më fare, as nuk e ndjej. Jo, ga të lëso dhe ndalo, si njeri u metro, bëj kujtës.